Jeni emigrant apo jeni qytetar i Tiranës? Qytetar mi. Jemi duke bërë një eksperiment social, se sa lek ndodhet në xhepin e shqiptarit gjatë një dite zakonshme. Do na tregosh pak apo jo, sa lek e me vete? Për momentin s'kam as i lek. As i lek? Po. Po zakonisht sa shpenzon gjatë ditës? Po jam pa punë. Sepse në 23 qershor, ju nuk do të zgjidhni mes dikujt dhe dikujt, por mes rënimit pëtejshëm dhe një rilindje për gjithë bashkë, mes papunësisë që zhulur këmbëkryq dhe mundësisë për 300.000 vende të reja pune. Po jam pa punë. 300.000 vende të reja pune. Po je emigrant apo je qytetar në Tiranë gjithë kohës? Qytetar, pjesërisht. Ikën jashtë apo jo? Me raste. Jemi duke bërë një eksperiment social, sa të ardhurat ndodhen në xhepin e shqiptarit gjatë një dite të zakonshme. Ditë zakonshme, kokër legu, s'ka mas portofol, as i gjo. S'ka. Po na tregoj portofolin. Po tregoj jo. Po sot seriozisht nuk kam. Humbleva ilaçe. Kemi ulur 30% çmimin e bardha. 5000 lek. Jemi duke bërë një eksperiment social, sa lek ka një shqiptar me vete gjatë një ditë të zakonshme? Sa lek ke tani? Unë kam ca lek, ku di unë sa? Ka trego pak. Kam ca lek kam. Sa janë? 30, ja 50 lek. Faleminderit. Përshëndetje. Jeni emigrant apo jeni banues në Shqipëri gjatë gjithkohës? Shqiptar gjithkohën. Banoni në Tiranë. Jemi duke bërë një eksperiment social, se sa të ardhurat ndodhen në xhepin e shqiptarëve gjatë një dite të zakonshme. Mund ta tregosh? Zero. Mund ta tregosh? Zero, zero. Ti tregoj sa lekë kam me vete? Po. 25.000 lekë. Faleminderit. A banoni në Shqipëri apo jeni emigrant? Unë jam shqiptar. Je banues në Tiranë? Po, banues. Jemi duke bërë një eksperiment social, sa të ardhurat ndodhen në xhepin e shqiptarit gjatë një dite të zakonshme. Do na tregosh pak? Po si të punosh? Sa lekë ke me vete tani? Sa kam? Na trego. 200.000. Na trego pak. Se... Ja. A janë apo janë 200? Ja. 4-5 që. Faleminderit. Po të punosh, ke. Po të punove, po në të rrugëve nuk ke. Ja. A jeni emigrante apo jeni banuese në Shqipëri? Jo, në Shqipëri, banuese në Shqipëri. Jemi duke bërë një eksperiment social, se sa lek ndodhe në kuletën e një shqiptari gjatë një ditë të zakonshme. Mund të na e tregoni? Me shumë keq, sa lek e do ngelen. Na e tregoni sa keni me vete? Ne shiko, unë me vete kam 10.000 lek të vjetra, jo të reja, jo të reja. Të duke nga shikojnë? Unë të nëzirë portofolin, po pse jo? Ja, të të nëzirë. I kemi kështë... Se është eksperiment social? Ja, urdhë të lehti. Kjo është. Shumë faleminderit. Jeni shumë mirë. Jemi duke bërë një eksperiment social, se sa lek ndodhet në kuletën e një shqiptari gjatë ditës së zakonshme. Mund na tregosh? Sa lek ke me vete? Un kam 2000 lek. Po na trego. Edhe abonent. Shumë faleminderit. Respekta. Jemi duke bërë një eksperiment social, se sa lek ka një shqiptar gjatë një ditës së zakonshme në kuletën e vet. Po, un kam 10 milion. Po, në i tregoj. Të tregoj, jo. Vedëm të tregoj, jo. Po, është eksperiment. Po, eksperiment, dhe u të tregoj, unë, ja. Qifi. Qi do, euro po dolar? Si ti gesh? Dolar. Qe ku i ke? Arriva. Do në vinë të kapin, të vrasin. Jo, pa me rak. Falem dirit. Jemi duke bërë një eksperiment social, sa lek ka një shqiptar me vete, gjatë një ditet zakonshme. Si lek s'kena, ja. Dishi lek kena, ja. Sa për të bus? Vedëm 400 lek. 400 lek.